Avokat, përfa ishte shotipeshe e sot dhe bugojnë e posaqme? Pasi bëm kërkesën për marrjen e kopjes akteve të fashikut dosjes hetimore, u përballëm me një faturë 10 milion lekë të vjetra për të marrë kopje elektronike të akteve PDF skanuara. Dhe 10 milion për 9 të pandehur shkon diku te 90 e ca milion vetëm për të informuar se ku qëndron akuza. Ne dhe gjithë të pandehurit e tjerë refuzuan që të paguajnë gjithë këtë faturë dhe personalisht ne bëm kërkesë që të njihemi me aktet e dosjes fizikisht. Dhe na u dha një afat 24 orë, sepse sot është dita e fundit e afatit 10 ditor, për të shqyrtuar 700 fashikuj dosjes hetimore. Deri tani jemi te fashikulli numër 2. Pra, 24 orë ditën pra, sot si Beqaj është duke u njohur me aktet hetimore të dosjes. 700 fashikuj të dosjes hetimore, deri tani jemi te fashikulli numër 2. Pse ditën e sotme, ditën e fundit, pse nuk keni filluar që në fillim të studioni dosjen? Sepse ne kërkuam, pasi lexuam dy vendimet, vendimin për përfundimin e hetimeve dhe vendimin për komunikimin e akuzës, ne kërkuam që të merrshim kopjen e akteve, siç na e njeh të drejtën ligji, neni 327. Dhe na u përballëm me faturën 10 milion lekë të vjetra vetëm për të njohur me materialet skanuara PDF. Normalisht një herë mund skanohet dhe të tjerët e kanë copy paste, por prokuroria vendosi ta shumëzoi 10 herë, 9 herë faturën dhe i bie 90 milion për të njohur me aktet. Është e papërballueshme. Fakt e pa përballueshme për ish ministri nuk është, po gjithsesi për tek kaj. Ku bazon prokuroria e posaçme, të do ta marrë pyetjen, ku bazon prokuroria e posaçme pagesën e kësaj fature? Pra mbi cilin akt ligjor është një urdhër, udhëzim, ligj, mund ta saksosh? E parë punës është pak sa qesharake që ti kërkosh një pensionisti, siç është zoti Petro Mersini, që të paguaj 10 milion lekë për të informuar, apo ti kërkosh dy personave që janë në mas sigurie, arrest në burg, si që është zoti Klodian Rjepaj dhe zoti Ilir Rapaj, që të marin dhe të ledzojnë materiale PDF kur nuk lejohet laptopin në burg. Dhe për më tepër që i kanë sekuestruar gjithë logaritë e tyre bankare. Unë nuk jam avokati tyre, por dua të regoj ironinë e kësaj që pëndosë. Përsa i përket bazueshmërisë të dokumentave, ne kemi paraqitur një kërkesë të gjyqtari Erjon Bani, ku argumentojmë paligjshmërinë e akteve ku bazohet fatura e prokurorisë posaçme. Gjyqtari ende nuk e ka zbardhur vendimin, na ka orientuar që të shkojmë në gjykatë administrative. Kjo është çik rrugë lodhshme, po jo e pamundshme. A mendoni që brenda 24 orëve mund ta studioni? Mbroni klient në gjykatën e posaçme dhe përpara prokurorisë posaçme. Pra është hera e parë që një faturë të tillë. Ironia është apo ndodh me gjithë personat të cilët janë duke u hetuar nga kënjë. Ironia është që me të njëjtët prokuror, me të njëjtin gjyqtar, çështje tjetër nuk kanë paguar asnjë lekë. A mendoni se brenda 24 orëve do ta mund ta studioni gjithë dosjen? Jo, e pamundur. Po si do veproni? Do lexojmë sa të mundemi. Pra, po na thoni që zoti Beqaj do të qëndrojë sot në prokurorinë e posaçme gjatë gjithë ditës deri në përfundim të orarit të ditës. Po sa të na lejojnë që të lexojmë, do vazhdojmë të lexojmë. Unë thjesht dola për të pirë një kafe. Për të ndërën për pirë një kafe? Jo, prandaj po daj që të pi kafe. Zoti Beqaj, ishim për zoti Beqaj, ti do kontu ushe, ti do... Po doj për bëllë.